Është e re në fushën e shkencës së psikologjisë, krijuar në Londër, është 10 vjeçare si terapi, është më e reja, është neuroshkencore. Un kam mbi 8 vite që aplikoj në Shqipëri. S'punë tonë ma dhan kolegë të huaj që më sollën e vëmendje që ekziston një terapi që është e shpejtë, por nuk besoj që është për ju shqiptarët. Kështu thanë ata të huajt, ë? Dhe kjo fjala më mjaftoi për të thënë, "Ok, tani më drejtoni ku është kjo terapia." Ja tregoj unë. Dhe ja tregoj unë, është asë është për shqiptarët, sepse konceptoj dhe është e vështirë për të mësuar, për të aplikuar më pas. Se është neuroshkencë e gjallë. Pra ndërhyrja me brain working recursive therapy, në ndryshim nga terapitë e tjera, është direkt në zonën e parë të trurit, reptilian complex, zona zvaranike që është instinktive. Pra ka një ndërhyrje shumë të shkurtër në nivelin neural për të bërë ndryshimin, ndryshe nga terapitë e tjera që kanë një ndërhyrje më afatgjatë nga zona logjike. Punohet kthej për të ardhur prapë te kjo zonë. Dhe kjo shkurton kohën, por edhe ndryshimi është permanent. Brain working, puna e trurit. Procesi punës trurit, pra bën një rekurs. Praktikisht i mësohet trurit, nëse trauma, le të themi, i ka mësuar trurit, jam e pafuqishme, jam e dobët, po supozoj, në atë moment, dhe kjo gjëja është akoma aktive sot, dhe instinktivisht aktivizohet, BWRT-ja i mëson po trurit, në vend të kësaj, diçka tjetër që zgjat klienti, është komplet me në qendër klienti, klienti zgjat dhe jo unë, kur unë, klienti zgjedh çfarë dua unë në vend të ndjerë të pafuqishme, le të themi, çfarë dua unë të ndjej për veten. Kjo i mësohet trurit dhe truri e ka këtë të dhënë tashmë aty që është permanente. Dhe këtë përdor vazhdimisht në të ardhmen. Ok, unë më gjefsa. Është super fantastike. Ashtë të folja dhe është super fantastike. Gjëja tjetër fantastike që mua më ka dhënë e shikoj power, fuqi, mund të them si psikoterapiste, është një terapi content free. Content free do të thotë që klienti nuk është i detyruar të më jap detaje të një ngjarje, fare. Është e mundur dhe kjo, do me thëmë? Absolutisht, yes. Wow. Pra një pëthema është fjalla fundit në psikologi. Pra unë më punoj, qëfar do lojgjëje, dhe unë nuk e kam idejnë se qëfar realisht ka ndodhur aty. Unë nuk kam info. Unë bështetim të simptomat, pra le themi angth, le themi gjëndit depresive, simptomat, ndryshoj simptomat, po unë nuk e di cila ngjarje specifike dhe detajet e kësa ngjarje e kanë shkaktuar. Nuk kam nevoj të adi. Unë mund të dërhy. Kjo më ka bërë që të punoj jashtë zakonisht shumë mirë online, me, jo vetë me shqiptarë në përbot, po dhe me tuaj, aktualisht, më ka bërë të punoj me persona publik, VIP, të cilët e kanë merak të ndarje në informacionit delikat dhe intim të tyre, nuk u vefaj, po në gjësësi mund të punoj dhe unë nuk e kam idejnë se qëfar ishte aty. Pra, mund t'i ndihmoj dhe për mua kjo është diçka fantastike që më ofrohet mua si psikoterapiste. Më lejon të punoj me ty, shumë lehtësisht dhe nesër më pikafe me ty se unë nuk e kam idenë se qëfar kishte. Unë di vetëm cikletin tënd, kaq di dhe s'di as element tjetër.